Zjarit si shpëtoi asgjë. Flakët bën shkrum verandën e nëna Dradosavljeveç në vreshtin e tij në Leposavić të shtunën. Nga hetimet e para, në polici thonë se dyshimet janë që shkaktari është energjia elektrike, por kjo se bind pronarin. Drejtori kulturës dhe sportit në komunën e Leposavićit beson se kjo ju shkaktua me urdhër nga Beogradi, që u zbatua nga partia të cilës ky bën opozit Lista Serbe. Këtë e lidh me projekte që do të pasojnë pas takimeve me kreun e futbolit Kosovar Agim Ademi dhe përfaqësues të klubit portugez Benfica. Ky akt vjen pasi është dhënë njoftimi se qendra sportive në Leposavić do të ndërtohet dhe këtë do ta bëj pushteti aktual. Për këtë arsye ata kanë dashur të hakmerren pasi që për 12 vjet nuk është ndërtuar asgjë. Ata mundohen të shpëtojnë veten nga lëshimet që i kanë bërë vetë sepse nuk kanë punuar mirë. Sebeb për këtë, kryetari i parë i Leposavićit e sheh edhe votimin për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në veri më 21 prill. Diçka e tillë nuk ka ndodhur më parë për këtë anë dhe mendoj që është shumë keq që në këtë mënyrë është dërguar një farë porosie para asaj që pason. Natyrisht është referendumi dhe zgjedhjet për kryetar të komunave në veri të Kosovës. Mendoj se porosia është plotësisht e gabuar dhe do të sjellë rezultate të gabuara pikërisht atyre që e kanë kryer këtë akt. Për ekzekutivin qendror, këto sulme që thonë se vijnë nga shteti serb kanë një qëllim. Jemi dëshmitar të një angazhimi të shtuar të Listës Serbe dhe të vetë shtetit serb për ta penguar vullnetin e qytetarëve të veriut për të integruar në jetën institucionale të Republikës së Kosovës. Këtë muaj, më 8 mars ishin ndjekur edhe dy lokalet e nënkryetares së komunës së Zveçanit, Natasha Tomanić, derisa 2 muaj më parë u dogj makina kryesuesit të asamblesë së Leposavićit, Gorski Buric.